Gjithashtu, transmeton Ebu Hamid el-Ghazaliu i cili thot, dhe shënone që ketë, ose ma në menë se ju hafizë e dini, thot Selim i biri Abdullahut, ja ka dërgu një letër Omer ibn Abdulazizit. Do të vjen në dersë të arshëm, kur do të vazhdoj dersën, dietarët e përkushtuar se alo, s'kam hi aty. Kam dal pak për temë. Kam disa arsye unë. Po ju si dini. Kryesor Allahu i din. Pra, Selim ibn Abdullahu ja ka qenë letër Omer ibn Abdulazizit. Që këtë letër Omer e ka lip. Që po ja tregoj se s'po vënoj më shumë. Ka thonë Omer ibn Abdulaziz i kalimi, gjenit Abdullah ibn Omerit, i ka thonë, ma dërgo një letër, më të rego si ka gjiku Omer ibn Khattabi, qatë kushtetut, qatë zakon, qatë adet, unë të praktikoj. Da e ka shkujt. Dhe para fundit i ka thonë kështu, Omer ibn Abdulaziz, ka thonë ja Omer, baba imi kishte disa burra që ti që të burra si kije. Që këta më boj e menë që. Se Omeri kishte disa burra që ti që të si kije. Jo për ne, se na la me halle lehumin e l'Arab. Na hitë zbojnë pjesë nda. Asë në këta, kuptonë, në burnis, po me gjitha ta i ka thonë ti si kije që të burra të Omerit. Po të si kje për Othmonin tri erë me të blitë gjennet. Kuj kje për Othmon? Ha? Kuj kje ti Musab ibn Omerin që e le luksuzin edhe pas taj s'ka që e fin mu që vinoz? Kuj kje? Kuj kje sahabi u nafi i cili thot kur vin të gjoni Atlantika kupton, e thot qëfar zalli kishte pas apo? E jam rezit e jam shkri, ha? Thot Allahu ti thot, me ditë se ka a gje ala njerëz, me ditë se, me pas ditë se Amerika është, eksiston, na kishë mi shku ka gje. Qishë kishë shku, ta me kali, qishë me kali, me kali për me ujë. Kjo duke ti e fantazi, a më do me thonë që nëse s'kishë mi gjetë në barka, me shku me për cilë, dinin Allahut asë dhe o gjelë, na kishë mi për cilë. Edhe na i përngjojmë pak atinë. Vesh Maqedoninë lindore, shpërndahet krishterizmi, Maqedoninë lindore, shpërndahen sufit dhe dervishat, Maqedoninë lindore, shpërndahen Ahmedit derisa, hoxha i xhamis, me plot vullnet dhe vet dije, shkon e len xhamin muzeje. Pa Allahu i ka qu disa shqiptarë të cilët, shqiptarë që i krenuar me kobin e vetë, ata se kanë leon të abojnë ketë. Dhe do e dinë se kumë dhe që ishtë tëkë. Pse? Se nëjë në të zandë, ndeshjet një pas një, futboli, tash në kanë dalë lëlloj sporta, kumë do? Na pa i drejtu këta si drejtojnë.